a pranohet lutja e dikujt që ka bërë shumë mëkate? Po, nëse ndin keqardhje për mëkate, nëse edhe ti thosh Allahut o Allah më fal për mëkatet që i kam bërë, dhe është lutje. E tash sikur të thonim nuk pranohet lutja e atij i cili ka bërë shumë mëkate, do ta mbyllim edhe derën e pendimit. Kështu që Allahu thot ud'uni astajib lakum, më lutoni unë ju përgjigjem. Pastaj përgjigja varet prej neve. Është e vërtet, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithe, ai që ushqehet me haram, vishet me haram, është rrit me haram, çysh ti përgjigjet Allahu atij. Kjo është për një gjendje sistematike në cilën njeriu nuk i përfill kufit që i ka vendosur Allahu, masani lutet, kjo është tjetër muhabet. Amo dikush ka bë shumë mëkate, kjo mëkatet e tij i takojnë të kaluarës. Ndërsa gjendja e tij e tashme ai po don me lut Allahun, edhe po don me lyp prej Allahut, ne i themi nuk ka dikush që mund të më thonë se ty Allahu s'të përgjigj.